Ministri i Financave Shkëlqim Cani është kundër kandidimit të deputetit Ben Blushi për kreun e EPS-s. Nga Mirdita Cani deklaroi se kreu aktual i Partisë Socialiste është rikonfirmuar me fitoren e zgjedhjeve dhe votën e popullit. Unë do të thoja që kryetari është disa heri konfirmuar, i rikonfirmuar, sepse janë zgjedhjet edhe është një zgjedhje masive kur i gjithë publikut voton dhe ti i fiton zgjedhjet. Unë e kuptoj edhe dëshirat edhe ambicien e zotit Blushi. Cani tha se deputeti Blushi deri më tani ka lënë të kuptohet se nuk ka një program real dhe ambicios, por ka ardhur me keq kuptime, siç është edhe qëndrimi i tij për borxhin publik. Unë po nisem nga kënd vështrimi, çfarë ka paraqitur deri tani, sikur të jenë gjitha çështjet të keq kuptuara, të keq interpretuara dhe të gabuara, siç është çështja e borxhit, për shembull, shumë e vështirë është që të paraqitet me një program real dhe ambicioz. Për arsye se sa po morëm qeverinë, dy gjëra madhore, një që do të shlyejm borxhet ndaj biznesit, që kishin deri 8 vite, dhe ne i shlyejm fakt. Dhe së dyti, ne premtuam që do të fillojmë uljen e borxhit dhe ky është një realitet tashmë. Cani ishte në Mirdite, më pas në Lesh, ku vizitoi disa biznese, ndërsa tha se qeveria do të jetë gjithmonë në partneritet me zhvillimin e mëtejshëm të biznesit.